Këtë ndërrim vitesh urojnë. Urojmë shqiptarët të jenë sa më mirë këtë vit. Gëzuar, për shumë vjet. Fat dhe mbarësi gjithë shqiptarëve. Ju uroj gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen, gëzuar për shumë vjet, qoftë një vit sa më i mbar për gjithë ju. Vit sa më i mbar. Gëzuar të gjithëve, viti i mbar isha. Në Shqipëri, sikundër mund të dëshmohet edhe nga rrugët e kryeqytetit ton, është ndëruar në traditë që festës së bashkisë t'i shtohet edhe ajo individualja, e çdo qytetari i cili zgjedh të ndez fishekzjarre apo shashka, duke i shtuar festës një zhurmë të pazakont. Ama edhe kjo është pjesë e festës shqiptare të ndërrimit të viteve. Darka tradicionale në familje përvijohet nga një takim me miqt në disa vjetra destinacione të jetës së natës të kryeqytetit, të cilat e ndezin edhe më shumë atmosferën e kësaj feste, që për shqiptarët është më popullorja. Prej këtej, veçmas shumë të ri, largohen në orët e para të mëngjesit, pasi shohin të zbardhi dhe dita e parë e vitit 2014. Ishte kjo nata e ndërrimit të viteve në kryeqytet, një festë e cila shënohet nga urime për një vit të mbarë e të begat. Gëzuar vitin e ri! Me urimin që ky të jetë një vit i mbar, shumë kryeqytetas kanë zgjedhur ta shënojnë kështu këtë natë të ndërrimit të viteve, përkundër shumë të tjerëve, të cilët ndërrimin e viteve zgjedhin ta kalojnë në familje, në tryezën tradicionale të festës. Në sheshin Skënderbej, atmosfera nuk mund të mos ishte festive, ku fishekzjarret që janë kryefjalë, pranë pemës e cila na ka shoqëruar prej nisjes së muajit dhjetor, ndërsa qyteti ishte i gjithë i veshur me ngjyrat e festës. Ata shqiptarë që zgjodhën sheshin dhe këtë atmosferë festive në këtë ndërrim vitesh urojnë. Urojmë shqiptarët të jenë sa më mirë këtë vit. Gëzuar, për shumë vjet. Fat dhe mbarësi gjithë shqiptarëve. Ju uroj gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen, gëzuar për shumë vjet, qoftë një vit sa më i mbar për gjithë ju. Vit sa më i mbar. Gëzuar të gjithëve, viti i mbar isha. Në Shqipëri, sikundër mund të dëshmohet edhe nga rrugët e kryeqytetit ton, është ndëruar në traditë që festës së bashkisë t'i shtohet edhe ajo individualja, e çdo qytetari i cili zgjedh të ndez fishekzjarre apo shashka, duke i shtuar festës një zhurmë të pazakont. Ama edhe kjo është pjesë e festës shqiptare të ndërrimit të viteve. Darka tradicionale në familje përvijohet nga një takim me miqt në disa vjetra destinacione të jetës së natës të kryeqytetit, të cilat e ndezin edhe më shumë atmosferën e kësaj feste, që për shqiptarët është më popullorja. Prej këtej, veçmas shumë të ri, largohen në orët e para të mëngjesit, pasi shohin të zbardhi dhe dita e parë e vitit 2014. Ishte kjo nata e ndërrimit të viteve në kryeqytet, një festë e cila shënohet nga urime për një vit të mbarë e të begat. Gëzuar vitin e ri! Me urimin që ky të jetë një vit i mbar, shumë kryeqytetas kanë zgjedhur ta shënojnë kështu këtë natë të ndërrimit të viteve, përkundër shumë të tjerëve, të cilët ndërrimin e viteve zgjedhin ta kalojnë në familje, në tryezën tradicionale të festës. Në sheshin Skënderbej, atmosfera nuk mund të mos ishte festive, ku fishekzjarret që janë kryefjalë, pranë pemës e cila na ka shoqëruar prej nisjes së muajit dhjetor, ndërsa qyteti ishte i gjithë i veshur me ngjyrat e festës. Ata shqiptarë që zgjodhën sheshin dhe këtë atmosferë festive në këtë ndërrim vitesh urojnë. Urojmë shqiptarët të jenë sa më mirë këtë vit. Gëzuar, për shumë vjet. Fat dhe mbarësi gjithë shqiptarëve. Ju uroj gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen, gëzuar për shumë vjet, qoftë një vit sa më i mbar për gjithë ju. Vit sa më i mbar. Gëzuar të gjithëve, viti i mbar isha. Në Shqipëri, sikundër mund të dëshmohet edhe nga rrugët e kryeqytetit ton, është ndëruar në traditë që festës së bashkisë t'i shtohet edhe ajo individualja, e çdo qytetari i cili zgjedh të ndez fishekzjarre apo shashka, duke i shtuar festës një zhurmë të pazakont. Ama edhe kjo është pjesë e festës shqiptare të ndërrimit të viteve. Darka tradicionale në familje përvijohet nga një takim me miqtë në disa dhjetra destinacione të jetës së natës të kryeqytetit, të cilat e ndezin edhe më shumë atmosferën e kësaj feste, që për shqiptarët është më popullorja. Prej këtej, veçmas shumë të rinj, largohen në orët e para të mëngjesit, pasi shohin të zbardhë dhe dita e parë e vitit 2014. Ishte kjo nata e ndërrimit të viteve në kryeqytet, një festë e cila shënohet nga urime për një vit të mbarë e të begatë. Gëzuar vitin e ri! Me urimin që ky të jetë një vit i mbarë, shumë kryeqytetas kanë zgjedhur ta shënojnë kështu këtë natë të ndërrimit të viteve, përkundër shumë të tjerëve, të cilët ndërrimin e viteve zgjedhin ta kalojnë në familje, në tryezën tradicionale të festës. Në sheshin Skënderbej, atmosfera nuk mund të mos ishte festive, ku fishekzjarret qenë kryefjalë, pranë pemës e cila na ka shoqëruar prej nisjes së muajit dhjetor, ndërsa qyteti ishte i gjithë i veshur me ngjyrat e festës. Ata shqiptarë që zgjodhën sheshin dhe këtë atmosferë festive në këtë ndërrim vitesh urojnë. Urojmë shqiptarët të jenë sa më sa më mirë këtë vit. Gëzuar për shumë vjet. Fat dhe mbarësi gjithë shqiptarëve. Ju uroj gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen, gëzuar për shumë vjet, qoftë një vit sa më i mbarë për gjithë ju. Vit sa më i mbarë. Gëzuar të gjithëve. Viti i mbarë inshallah. Në Shqipëri, sikundër mund të dëshmohet edhe nga rrugët e kryeqytetit tonë, është ndërruar në traditë që festës së bashkisë t'i shtohet edhe ajo individualja, e çdo qytetari i cili zgjedh të ndezë fishekzjarre apo shashka, duke i shtuar festës një zhurmë të pazakontë, ama edhe kjo është pjesë e festës shqiptare të ndërrimit të viteve. Darka tradicionale në familje përvijohet nga një takim me miqtë në disa dhjetra destinacione të jetës së natës të kryeqytetit, të cilat e ndezin edhe më shumë atmosferën e kësaj feste, që për shqiptarët është më popullorja. Prej këtej, veçmas shumë të rinj, largohen në orët e para të mëngjesit, pasi shohin të zbardhë dhe dita e parë e vitit 2014. Ishte kjo nata e ndërrimit të viteve në kryeqytet, një festë e cila shënohet nga urime për një vit të mbarë e të begatë.